Taksa për të hyrë në parkun e Divjakës si lësohet nga opozita si një mjet shfrytëzimi nga qeveria dhe bashkia për të përfituar para nga qytetarët dhe turistët. Për këtë arsye, Ngeleda Libeaj dhe Ilda Dhori kërkuan një interpelancë me ministren e turizmit Mirela Kumbaro. Deputetja Dhori u shpreh se kjo taks jo vetëm që është penalizuese për turizmin, por rëndon më së shumti pensionistët dhe banorët e zonës. Ndërkohë që në luftën për të aneksuar pasuri publike, askush nuk dënjoi të mendoj për vizitorët, për banorët, për bizneset, për trashëgimin. Paratë e mbledhura në parkun e Divjakës prej vitesh shkojnë në kundërshtim me rregullat e këtij shteti në arkën e bashkisë Divjak. Në replik, ministre e turizmit Mirela Kumbaro, nga foltorja e kuvëndit, nxori një monedh 50 lekshe, që si pasaj është modeste. Kumbaro u shpres se taksa nuk është vendimarrje personale e saj, por e këshillit të ministrave. Si që është edhe parku kombëtar i Divjakës, me të cilin, me këtë çmim, me 50 lek, ju mund vizitoni parkun, mund vizitoni qendrën e vizitorëve dhe muzeun e vogël natyror aty brenda, mund vëzhgoni shpendet e egra, mund të frekuentoni shtigjet natyrore, mund bëni vizita me udhërrëfyes. Nëse dikush mendon se këto çmime i shpikun, gabohet, është vendimi i Këshillit të Ministrave. Ndërkaq, Demokratia Dhori u shpreh se qytetarët e Divjakës nuk do të lejojnë vendosjen e trahut në hyrje të parkut, dhe se si pas saj ata do të vijojnë të protestojnë kundër vendimeve të qeverisë që dëmtojnë shqiptarët.